Shikues të nderuar, ja ku rikthehem në studio për të vijuar tashmë edhe me temën dhe të ftuarin e ditës. Të jemi humane na bën njerëz më të mirë, edhe të ndihmojnë të gjithë ato që kanë nevojë për rreth nesh. Në Fondacionin Dëshmia vepron tash shumë vite në këtë mënyrë. Me neve në studio është kryetari i Fondacionit Dëshmia Astrid Nika. Mirëmëngjesi dhe faleminderit që jeni sot me neve. Mirëmëngjesi, faleminderit juve për ftesën, gjithmonë kënaqësi të jem në emisionin tuaj. Faleminderit edhe juve edhe një herë që pranuat ftesën të jeni sot me neve, ku do të flasim pak për aktivitetet dhe rrjedhat se si është duke vijuar Fondacioni Dëshmia. Na tregoni pak cili është misioni kryesor i këtij fondacioni. Atëherë, bismillahirrahmanirrahim, me emrin Allahu mëshiruesit mëshirbërësit. Mallnia dhe adhurimi janë vetëm për Allahun xhaleshanuhu, selavat dhe selamet për pejgamberin tonë Muhammedin alayhi salatu wassalam. Misioni i Fondacionit Dëshmia tash disa vite me radhë që prej formimit tonë gjithmonë ka kanë të jemi afër familjeve në nevojë, sfidave, vështirësive të ndryshme të cilat hasin familjet në shoqërinë tonë. Dhe faleminderit Zotit dhe gjithë atyre donatorëve që na kanë përkrah deri në këtë moment ku po shënohen afërsisht gati 10 vite që jemi në shërbim të mirësisë. Kemi arrit që të bëjmë vepra, projekte, kemi arrit që të jemi afër familjeve në nevojë. Dhe dita ditës, po, si më thonë, po zgjerohen aktivitetet, punët, por edhe po ndryshojnë ndoshta idet dhe aktivitetet e fondacionit, sepse këto shihen varësisht prej nevojave dhe gjërave që lyp tereni. Vërtet, a mund të na tregoni pak për disa nga projektet më të rëndësishme që ka shënuar ky fondacion? Fillimet e tij fondacionit ose ndoshta edhe pa u kriju si fondacion, fillimet e aktiviteteve tona kanë qenë ndoshta më të fuqishmet, të cilat kanë rezultuar me ndërtimin e 5 shtëpive për familjen nevojë, të cilat janë projektet mallore, dhe blerje se një apartamenti në komunën e Tivarit. Këto kanë aktivitetet më të mëlloja të Fondacionit Dëshmia, të cilët normalisht janë realizuar me bashkëpunim me shoqata të ndryshme, fillim me jetimat e Ballkanit, nga Kosova, pastaj diasporën tonë, banalit tonë me kontributet ndryshme, dhe, si më thonë, me ndërmarje të vendit tonë. Këto kanë ato projektet mallore të fondacionit tonë. Pastaj kemi vazhdu në Ramazan me iftarët që shedini dhe ju dhe shikust dhe ndëgjus të televizionit tuaj me iftarë. Pastaj kemi vazhduar me pakot, lëratët e bajramit, me ndihmesat ndryshme, drumë për nxemje gjatë dimnit. Kemi vazhduar me projektin e jetimave, tash 3 vite, kjo është viti 4 për bursa për jetima. Dhe këtu shfrytëzoj rastin që gjatë këtij muaji, pra në muajin korrik, deri tash kemi shpërndarë për 3 vite me radhë kemi pas 6 jetima. Kurse prej muajit korrik, pra prej këtij muaji, kemi shtuar edhe 4 jetima, jemi 10 jetima për çdo muaj, cila është një numër i konsiderueshëm për buxhetin e fondacionit tonë dhe për xhepat e gjithë atyre familjeve të cilat shkojnë pa bursë 50 euro në muaj për një jetim. Dhe jemi munduar ta shtrim terenin, mos të jemi të fokusuar vetëm një fshat ose një komunë ose një kanton ose diçka, por është i fshir, përfshir për shtuaj se në për vendet e Ancmalit, në komunën e Merkotit, Tivarit që të kanë atje, dhe në Olqen, dhe dy përjetime janë që janë prej Ancmalit, cilët jetojnë në Kosovë, pra i mundu që përfshim që s'ka ka pak. Përveç kësaj që na tregove deri më tani, si menaxhoni dhe financoni të gjitha këto projekte dhe këto nevoja që kanë të gjithë këto nevojtarë që janë në mbështetjet tuaj? Financimi kryesor i fondacionit tonë është diaspora. Dhe sidomos Amerika, Australia dhe këto vende të tjera, por pa humb kontributin dhe mundin e gjithë vendeset tonë cilët përkrahin dikush me mund, dikush me të holla, e kështu me radhë. Menaxhimi i tyre bëhet, si më thonë, prej neve si fundacion, prej donatorëve, prej janë përfshim, na njihemi me gjithë prej tyre, dhe janë të kyçun projekte në ide tona,
Tash, unë para disa muajve, unë edhe isha në vizit në shtetet bashkuarët e Amerikës, po atë ku pata rasin të vizitoj diasporën tonë të mrekullushme, dhe ati tash rrujmë të kontaktet e vazhdushme me diasporë, kryesisht pra me Amerikën, të cilët e din çdo, si më thonë, çdo ide të fondacionit tonë, bisedojmë të arrime ta dhe në bazë të kërkesave, në bazë të mundësive na dhe veprojmë. Si përfshihen donatorët dhe mbështetësit në aktivitetet dhe vendimet e fondacionit Dëshmia? Pra, ashtu si të thash edhe paraprakisht, e vizita në Amerika ndiku shumë, sepse jemi lidhë më tepër, jemi njoftu më tepër, dhe po thuj se, sidomos, atje vlen përmendet ceket vllau jon Rushdia, Rushdi Molla, i cili është koordinatori jon shoqatës për Amerikë. Dhe të gjithë po thuaj se të gjitha fondet e Amerikës kalojnë nëpërmjet tij dhe rrethit shoqënisë tij. Dhe thash ne kemi kriju afërmitet me ta dhe tash në sezonin e verës ata janë, si më thon, kjo vera përveç nxehtit të plazhit dhe këto gjëra të tjera, jep lezet, jep heshi sepse na vjen diaspora, e cila është jo vetëm shtyllë e rëndësishme e fondacionit Dëshmia, por edhe ekonomisë të vendit tonë. Patjetër, edhe qytetit tonë. Edhe qytetit, pra, vendit tonë, sepse çdo projekt i joni, po i qytetit, ose qytetit ndoshta nuk e di sa ka në komunë, por i Bashkisë Islame, i fondacioneve, i bamirësisë, i fshatrave, i xhamijave, është rol të madh ka diaspora. Dhe jo me kot, tash po lidhe me një hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam, ku një herë pejgamberi selam ishte duke përcjell për ahiret, pra duke vorros një person dhe tha pejgamberi alayhi salam një fjalë të cilët shokët u habiten. Tha, pra duke përcjell për në vorreza, tha: "Ah, sikurse të kishte vdekur në gurbet." Pra ky personi, "Ah, sikurse të kishte vdekur në gurbet." Dhe shokët i thatën: "Pse kështu? Pse tha kështu o dërguari i Zotit?" Tha: "Sepse po të vdisë, të thanë ngërbet, Allahu Gjeleshanu, pra me lajke do t'ja masnin distancën prej vetlindjes deri në ngërbet. Dhe ajë sa është distanca prej vetlindjes deri në ngërbet, ajë hapsirë të do t'kishtë e kënë gjenet." Pra është një vlerë e madhe diaspora, normalisht diaspora ata cilët, mi ata cilët se po thuj se shumica për e tyre kontribuojnë për vendlindjen, qoftë për familje artë e tyre, për gjamijet e tyre, bamirësit e ndryshme cilët i keni përcjellë dhe ju, jo vetëm fondacionit tonë, por gjitha fondacioneve, projekteve të ndryshme, pra diaspora është, ka luar një rol të jashtëzakonshëm. Ju si fondacion që merreni gjatë gjithë kohës me këto bamirësi që mundoheni të jepni atyre të gjithëve që kanë nevojë, si e shihni, në çfarë kohë ndoshta paraqiten më tepër tek ju, në çfarë periudhe? Ajo periudha kulminante është Ramazani, se gjithë kanë dëshirë që gjatë muajit të shenjtë Ramazani që i vepet shpërblehen mas shumëtit, të mëna e është ajo pika më e madhe, dhe ne mundohemi që gjatë Ramazanit të i bajmë ato projektet kryesore të fundacionit, të mbledhim fondet kryesore që të vazhdojmë tani gjatë tër vitit. Si më thonë, natë muaj kanë dëshirë që t'japin njerëzit më tepër, qoftë diasporë, po qoftë edhe vendosit tonë. Dhe aty po thuj se aty krijohet ajo mundësia për vazhdimin e fundacionit, aty jepen donacionet për jetima, jepet për iftare, dërgimin iftare në shtëpi, ndonjë projekt i madh për të gjitha, por normalisht ne pastaj vazhdojmë gjatë tër vitit me, si thash, me projektin e jetimave, dërgimin e ndihmave në për shtëpia. Pastaj lajmërohen familje ndryshme të cilët kanë nevojë gjatë vitit, dhe fondacioni vazhdon gjatë tërë vitit me... Dhe na mundohemi që të jemi transparent në përmjet faqet tonë në Facebook, ku postojmë ato kryesoret. Sa ka një dëshirë edhe familjet të ndryshme që të kyçen me ju dhe të ndihmojnë për të gjithë ato që janë në nevojë? A ka të tillë? Ka, normalisht ka djemëtri cilat në shkrujnë, ose kur takohemi gjatë në rrugë, kur kejtë nevojë disha për me shpërnda, për me ndihmu, janë gjithë, si më thonë, ka shumë të interesum që kanë qefë me ndihmu, qoftë me të holla, qoftë me ndihmu, shto fizike. Cilat janë ato projekte ndoshte që ju i keni paraparë në kohën e ardhshme që do të jetë, do të jenë? Projekte kërësorë është pra këj me jetima që është zgjeru, pastaj jemi në punim me si për botimin e një librit
i cili normalisht lidhet me kulturën e qytetit ton. Ai është projekti më një herë ndarë zoti që shkoi çdo gjë më mirë. Ka dikë sa kohë që është fillu punimi i kësaj libri për një autori transition të vendit ton. Pra fondacioni do të kyçet edhe në këto pjesë dhe do të shohim, mundohemi të qerohemi më tepër tek rinia, tek studentat, tek që mund dalim prej kësaj vetëm ndihma se tash faleminderit Zotit ka mundësi me punu sa dush në qytetin ton, bile po gjejnë punë edhe tjert se jo vetëm vendalit ton. Pra kjo ndihmesa si më thanë fukarallëku është zvoglu, faleminderit Zotit, sepse siç e thamë çdo kush i jori ka dikë jashtë dhe jashtë ndihmon. Pastaj shoqata të ndryshme këtu, kush ka dëshirë me e jona është vetëm të japim një dorë, një dhe pastaj se ka për familjeve tash lidhemi me muhabet. Ka për familje të cilët kemi ndërtu shtëpia në fillim, që janë konkretë pjesë e projektit tonë, aktivitetit tonë në fillimet tona, kurse sot ata jetojnë shumë mirë, angazhuar në shoqëri, punojnë, nuk s'ke nevojë më as me kush gjë për ta. Pra kjo është edhe qëllimi jo që një dorë, një gjë të vogël t'i nevojmë na, sa më ka përcyer atë, atëherë të kyçën shoqëri. Ajo është më rëndësi. Ne ju falenderojmë që ishit pjesë e emisionit të mëngjesit dhe shpresojmë që gjithmonë të veproni dhe të bëni vepra të mira dhe të gjithë ato që janë duke na ndjekur të marrin një mësim nga këto vepra që edhe ju bëni. Faleminderit edhe një herë që ishit me neve. Faleminderit edhe për juve. Gjithmonë kënaqësi të jemi në studio dhe diskutojmë për aktivitetet tona. Më që jemi në sezon verët dhe janë, si thonë, me grupet qartë cilët kanë ardhë, ju dëshirojmë gjithve pushimet të këndshme në familjet e tyre, kalim bukur pra këtyre qasteve të pushimeve dhe dhash zoti që të kthehen mirë të familjet e tyre. E jona është të mirë presim, të respektojmë, të nderojmë, sepse një pjesë e tyre bile pëndëgjohet të shkohëve të fundit, si më në shtuf, më fjala që shumica për i tyre në fillim kënë ardhë shumë rallë të vendlindje, kurse tash pëndëgjohet që rrinë me 3 muaj, rrinë me 6 muaj, mendojnë për më këthu i kretë, sepse tash, alhamdulillah, bizotit janë në reqë, janë përmirësu kushtet edhe këtu, por edhe ta atje. Faleminderit.